Kjo zakonisht është përdorur në jargonet futbolistike, apo i bie që Kurti është duke aprovuar këtë lloj strategjie në këtë betejë, sidomos në vizitën tek shtëpia e presidentit ndjer Ibrahim Rugova. O tempora o mores. Sot diçka që nge shumë latin i drejtuar. Autentike, s'osht heq. Cila? Mo m'pëlqy, s'po m'pëlqen heq. Mo dok bukur, s'po di qatë them. Ajo farën tendenca, s'po di tash nështa ky projekti për renovimin e shtëpisë rezidencës e presidentit historik Rugova, a kanë me vazhdu alo me apagu peletin, apo nështa kanë me abosi ato parti tjera, me ashti një anjoni fëmi në listë që me kyç edhe me bosi këto parti tjera, djoli atina, qika këtina, djoli këtina, po mërë pasysh, a ko asko... Tek gjitha partit, ka kështu për fatë keq. Prandaj, po thamë. E sho si shumë, do thotë, jo autentike, jo gjenu, jo burimore. Ama kujdesi? Po, kujdes du të me posa, e nuk është pia Ibrahim Rugova, se është rezidenca, Ibrahim Rugova është konë president historik, themelus, shtyll e identitetit këto që kanë qef këta dy babalarët e kombit kosovar, kësoj Kosove. Dhe shkumja të rezidenca dikujna që ma herët e ke akuzu si sekser të opozitës të tjera, s'po di, nuk... Ki po kjoj zi, thuje, shlije. Nuk e shof si të dur. Osh diçka që është bo, mirë bo, visht du të me po aty në situacionet e projektit nga Ministria Kulturës, api a paguin alo peletin. Që keme këtë peletit? Po i ka në që ka 7.000 euro në vit, po të pagu peletin. Minë zi njerës. Tasha, Rugova ka vdekë në zëni. Peletit që lak ti si në nëgjer që jashtë i shtrejtë, po jo. E kom që du një vit, dy mitave. Po menoj, edhe para 2000-tave, Talpin Kutit atër ku ka bojt syza, ku është jeske intelektual. Ku praktikisht të vëgove në qunë pengus luftës shlirimtore dhe autoritari cilë e ka morë peng edhe lidhën demokratit Kosovë. Sot o hipokrizi në prak zhele me shku me hymë në kolmë para ditë në kumë shpisë të vëgove, s'ma ditë të shku të feza. Kujna është i të rëgu? Ata që e votojnë që ju në konë me vëgove në kanë dhe kënë. Ska nevoj me nga Talpin Kutit cilë e ka thonë Rugove. Ja, s'ka një të këmo, Rugovës. Mos e këtagjera. Gjdo parti e ka një... Falë bërgash që gjdo parti e ka një njeri që e ka dhoni dhejnë themeltarë. Me që e ka mbroj dhejnë. Po s'ka rëndësi. Jo, ka rëndësi. Ka rëndësi për da, jo për mund. Po mirë dhe po ka, na për vetis të foljum. Ata i ndeshkuve oti o gash. Pse për aftra? Ata për që e kanë deviju nga... Se për du s'ka rëndësi. Ata kusha? Që kanë deviju nga që e ka një frymë tjetër, e cila mundohet, të mund, si shdo parti politike se pasha zotin, nuk ka një dalim të matë partit e Kosovë në vjeve. Po, dhe po. Të ta kini qartë, adi, mus me nani me marku qitë popull, që nuk janë njoj, që janë njoj. Për asyse, me qarës të fundit, që i ka ndalë kluqkat. Ky stanë këtë 2 metë ka. Kryministit Kuti me ka 100.000 euro të ilonë familjarë. Ja, së është të vërtet. Vetë që kjotë qënë bolë. Së është të vërtet. Kurti ka dhënë vetë. Pse kush? Nona jame jo. Jo, a nona jame jo. Nona e lini nona të ratë. Fitore Pacoli është shefe e komisionit parlamentar për bujësi. Jep dojës vlotë. A i vetë i ka dhënë fitore, apo? Kërë ministri jep qëntorit, jep zavetës kërë ministri. Po qysh. Okej. Mësë boni mërë hajgare me këtë vendë. Këtu ka një përgjigje. Kryeministri Kurti në kuadrë të kësaj dhe kjo është me një varvor me ajo që fale para në emrova intensifike. Në dikimi është lukë në kanë diku që vitore pa qëllë me anon. Treshi, falemderit Halil që po maja mundësin ta para në emroj, po respekt për ty dhe për gjitha ta të cilë përna ndjekin. Deklarata nr. 3 e zotit Albin Kurti thekson